17 persona kanë humbur jetën në 24 orët e fundit nga koronavirus, siç raporton Ministria e Shëndetësisë, duke e rënduar akoma dhe më shumë bilancin e viktimave në Shqipëri. Numri të prekurve me COVID vijon të jetë i lartë pavarësisht masave të marra nga Komiteti Teknik I Ekspertëve, pasi edhe 705 persona të tjerë janë konfirmuar si të infektuar nga koronavirus. Nga një ditë më parë pozitiv mund të konsiderohet fakti se është ulur numri I pacientëve të cilët kanë nevojë për shërbim të specializuar, kjo pasi janë 484 persona të shtruar në spitalet e dedikuar. Aktualisht në Shqipëri janë afër 19.000 persona mbartës aktiv të SARS-CoV-2, që nga fillimi I pandemisë në muajin mars Në Shqipëri janë konfirmuar 39.719 persona, gjysma e të cilve janë shëruar. Tirana është qyteti më I prekur nga COVID, pasi aktualisht janë 10.051 persona mbartës të virusit.